Futbolli shqiptar shet dritë në fund të tunelit. Pas 2 muajve bojkot, kategoria superiore do të startoj shumë shpejt edicionin e ri 2020-2021. Ditën e sotme u zhvillua takimi jo zyrtar ndërmjet kryeministrit Edi Rama dhe presidentit të Federatës Shqiptare të Futbollit Armand Duka, ku u arrit një marrëveshje për të rikthyer futbollin në normalitet. Ishte vetë kreu i FSHF-s i cili pohoi për ABC News se ka gjetur dakordsinë me kryeministrin për plotësimin e kërkesave të ligës, që do t'i hapë rrugë nisjes e kampionatit dhe fundin e bojkotit. Takimi ishte paralajmëruar ditën e hënë në emisionin Pressing, ndërsa sot u konkretizua dhe finalizua marrëveshja e shumë pritur. Pika që ndante palët nga marrëveshja ishte ligji i sponsorizimit. Kryeministri Rama kishte marrë një ditë më parë një relacion nga Ministria e Financave, ku ishin propozuar dy modele të ligjit, ajo e ministrisë dhe vetë ligës profesioniste të futbollit. Në këtë mënyrë merr fund një herë mirë dilema mbi nisjen e kampionatit që pritet të çel sezonin javën e ardhshme.